20.000 shqiptarë jashtë Kosovës shfrytëzohen të drejtën e tyre për të votuar në zgjedhjet parlamentare të 6 shtetorit 2019. Numri i madh i votave nga jashtë nga njohësit të çështjeve politike në vend po shihet mjaft i rëndësishëm. Fisnik Halimi mendon se me angazhimin edhe të subjekteve të tjera politike në mërgat, këtë vit do të ketë shpërndarje të votave. Votat e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit kanë rëndësi të madhe, madje shpeshherë edhe përcaktuese të garës për të parin e ekzekutivit. Njohësi i çështjeve politike në vend, Fisnik Halimi, konsideron se ndarja e mërgatës në parti politike është e dëmshme. Megjithatë, sipas tij, ligjërisht ajo është e lejueshme dhe ata duhet ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar. Halimi thot se së paku 3 parti politike në vend janë mobilizuar në diaspor si rezultat i zgjedhjeve të 6 shtetorit të vitit 2019, kur shumica e votave nga jashtë shkoi në vetvendosje. Se si do të shpërndahet kjo vot, është e vështirë të thuhet, për shkak se nuk kemi ndonjë matje të opinionit publik atje, por nëse na lejohet të spekulojmë, atëherë besojmë që përqindja që e shpërndarjes në raport me vitin 2019, në vitin 2021 do të jetë ndryshme. Analisti tjetër Lavdim Hamiti konsideron se votat e diasporës kanë rëndësi të madhe sa herë që vendi shkon në zgjedhje parlamentare, vota këto që nga viti në vit janë në rritje. Hamiti thot se kjo u dëshmua në zgjedhjet e vitit 2019, ku nga jashtë ishin mbi 20.000 vota, që të përkthyera në mandate në kuvend është 3 deputetë. Fokusi i partive politike është drejtuar drejt votave të tyre. Më herët, do më thonë zgjedhjet e vitit 2019-2017, më shumë e angazhuar për votat e diasporës ka qenë lëvizja vetëvendosje. Tashmë e kam parë rëndësinë e tyre dhe kemi një angazhim të Partisë Demokratike të Kosovës, cila po merret me krijimin e degëve të tyre në diasporë. Partia Demokratike e Kosovës pas 10 viteve pushim të aktiviteteve politike ka rikthyer organizimet në shumë vende të botës, kudo ku ka shqiptar. Po ashtu edhe Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kanë filluar me aktivitete në mërgat. Ndërkaq, të gjithë shqiptarët në mërgat që kanë të drejtë vote mund ta shfrytëzojnë atë nga data 2 deri më 12 shkurt.